Lushnja e Bicit e pson keq për ball vllaznis në javën e 10 të superiores. Në Roza Xhi u përfundon 1-4 në favor të Shkodranëve që arrin fitoren e 5 sezonale, duke u ngjitur provizorisht në vendin e dytë të tabelës me një pikë më pak se Tirana kryesuese. Për Lushnjën në shtumbja e 7, skuadra renditet në vendin e parafundit një distancë përpara Partizanit. Vllaznia vinte në këtë ndeshje pas fitores 2-0 ndaj Elbasanit. Miq tregojnë shumë shpejt se kanë udhëtuar për 3 pikë. Në të 11-ën është Beqiri që sjell avantazhin e ndëshkon Spaun me një gjuajtje të bukur me kokë në zhvillimet e një goditje dënimi. Tek vendasit fillon të gjejë vend nervozizmi e gradualisht kërkojnë ekuilibrin duke u përpjekur të ndërtojnë, por mbrojtja e Shkodranës është e gatshme. Po kështu edhe sulmi, skuadra e Cana i gjen të dytin në të 28-ën. Krosimi vjen nga krau i majt, sërish nga loja e ndalur, Bashish në zonë ndëshkon. Por Ferri për Lushnjarët merr trajta më të plota 5 minuta më vonë, kur Dhëmbi finalizon aksionin duke shnuar të tretin për skuadrën në këtë ndeshje e të 6-tin sezonal për të. Janë Shkodranët që vazhdojnë të ushtrojnë presion, Vici sheh që duhet ndryshuar diçka dhe bën ndryshime që në fund pjesës së parë, duke nxjerr nga fusha edhe portierin Spao. Në pjesën e dytë kalojnë pak sekonda dhe Bashi shpengohet në zonë, duke fituar një penalti që do të çndrohet në gol nga Lici. Tensioni fillon të rritet, Taullau kursen kartonin në këtë rast, ndëshkon me të verë Dhëmbin e më pas nxjerr kartonin e kuq. Me zdolqit e Bubeqit ka tension, arbitri ndëshkon lojtarin e Vllaznis. Miqtë administrojnë ndërsa vendasit kërkojnë të shkurtojnë e kanë disa mundësi, derisa gjejnë golin e nderit në minutën e 3 shtesë nga pika e bardhë, shënoi Çela.